Okej, dakord, nëse nuk e keni për këtë në rregull. Zoti Berisha për procedurë. Të dashur qytetarë dhe qytetare, ne sot votuam ngritjen e këtyre komisioneve për dy arsye themelore. Spari janë një seri e pafundme e rekomandimeve të OSBE-Odirit, të cilat ne i kemi pranuar dhe besojmë se janë të rëndësishme. OSBE-Odir ka bërë një punë të jashtëzakonshme dhe në raportin e fundit damkosin në mënyrë përfundimtare si një farsë e shëmtuar zgjedhore zgjedhjet e 11 majit. Në këtë kontekst, ne ndjehemi detyruar ndaj tyre që orientimet e drejta dhe rekomandimet e drejta ti kthejmë në ligj, ndonse deklarojmë se në mënyrë absolute me Edi Ramën shqiptarët nuk do votojnë kurrë si qytetarë të lirë. Kjo është e vërteta. Së dyti, reforma territoriale ishte një antireform në të cilën u vendoste standardet e pabarazisë maksimale. Mjafton të rikujtoj këtu se qarku i Gjirokastës me 120.000 banor ka 7 njësi, qarku i Tiranës me mbi 1 milion banor ka 4 njësi. Sigurisht që ne do bëjmë gjithçka që këto padrejtësi maksimale të largohen, të anullohen. Dhe kjo mendimin e Kongresit të autoriteteve lokale dhe rajonale të Këshillit të Europës. Pra, kjo është arsyeja sepse ne i votuam këto dy komisione, ndonse me bindjen më të thellë se me Edi Ramën nuk ka zgjedhje, me Edi Ramën nuk ka votë të lirë dhe është vetëm vendimi i qytetarëve, ai që do u rikthejë shqiptarëve votën, është përpjekje opozitës ai që do u rikthejë shqiptarëve votën.